Si plum gjoka, vrasësit plum gjoka, miku të ngusht të skapistëve kriminel, e them këtu, skapistëve kriminel, u detyruan të vendosin sekuestron, me gjithë se duhet di një gjë, ja u them unë ju, provat, regjistrimet e bisedave dhe mesazheve në Anchor Chat, Sky, ECC e të tjerë, gjykata franceze i ka pranuar si prova të mirëfillta, prova të mirëfillta. I ka shpallur prova të mirëfillta. Me gjithë të tilla janë dorëzuar. Kanë kaluar pra 2 muaj apo 3 muaj dhe vetëm djeu kujtuar se ky problem ekziston. Tani, kjo merrni vesh ju se çfar organizatë është skapi. Tani thanë se njerëzit do pyesin, po mirë më këti morën, ja sekuestruan gjithë prorat. Dhe ato që i ka patur, të be ata kanë punur në zyrtarë në OKB dhe kanë pas një rogë matë madhe, kanë ble. Prona, edhe ato, të gjitha ja ka sekuestrua skapi partis, kurse për plumb gjokën e Edi Rams, sot u kujtuan. Dje u kujtuan. Dje u kujtuan. Ja, për fali minut. Dje. U kujtuan, dje pasi, kurse për këte u kujtuan brenda një ore. Besoj se flet vetë. Flet vetë se është organizata kriminelle. Urdo? Është pozitive si atë? Kush pozitive? Jo, ma, shte ato që bëhen në presion, se janë kur pozitive. Ta dishtë ti nga unë, ato nuk prodhojnë pozitivitet. Një diçka që bëhet, sepse a ishte gjaja me vetvetishme. Plum gjokë, sa për djeni, ju dha mundësia, gjatë kësaj periude, të zbrazë çdo gjë. Të gjitha, logaritë dhe çfarë kishte. Dhe kjo ishte e qëllimshme, se plum gjoka, përveç tjerash, përveç se është miki Edi Rams, është dhe miki Taulant Ballës. Plum Gjoka, e kam deklaruar këtu, ka ultime në Itali me Taulant Ballën. Tani, në qofë se ne do t'i drutërkasim këto falsitete, ne mashtrojmë vetën tonë, sepse gjëja parë, Plum Gjoka i blokoshë në gjitha logaritë. Apo së shu. Na edhe nuk ka një përkundërzi. Kjo sekuestru u vendosë, pasi a i zbrazi në gjithë logaritë. I qoj paret ku deshi. Ju e ftoni kryeministrin sot për të miratuar një amendament të vitit 2012. Ju ftoni sot kryeministrin për të miratuar amendamentin tuaj të vitit 2012. A jeni gatshëm për të ftuar edhe për nismën tjetër tuaj për heqjen e parashkrimit për kryeministrat? Për parashkrimin e kam dorëzuar në parlament, po e majnë sirtar ligjin e parashkrimit. I qëndroj plotësish për kryeministrat. Edhe kërkesa, e them këtu. Nuk është se është problematika kërkesa ime. Është problematika sepse Strasburgu e ka rëzua një kërkes të tilë. E ka rëzua se Strasburgu insiston që imuniteti është i parlamentit për të patur rëmëri normale parlamenti, është i deputetit për të mos patur presione politike. Por, në kushtet e Shqipëris, kur pushteti përdoret për të vjedhë në këtë mënyrë si të shofim ne, ajo bëhet imperative, bëhet e domosdoshme. Në një kohë ku ndaj jush ka nisur një, le themi, sulm nga, si që jo konsideroni, nga Partia Socialiste për mes institucioneve drejtësisë,